Rufe krühe Sora, men du han ser på en sja i vet moa. Mås med sjål se dår for dåre, du ke tje sjure la zdrua. Hvis det syret må skikove, og bona gotsi og ty med tal sjule fjall. For en natru gønnen drove, Jalum fritzi mua ma kelan Haide son du ke honu Sum tu tege sitze gare Mos me do me lup me mu Ska hai gare Haide son du ke honu Sum tu tege sitze gare Mos me do me lup me mu Ska hai gare Shos do dit të flasim Halos jom ka di qysh ty me travije Mavin këtë pin hec me zjasim Mos ri serioze se s'ka kije As të molla, as të darla Ato fore që nuk mund të shmeni shu Zavi ato dur të barda Se mon nuk ko, haj gare me mu Hajde son nuk je volu Sun të tjegi si të gare Mos me do me ljut me mu Ska haj gare Hajde son nuk je volu Sun të tjegi si të gare Mos me do me ljut me mu Ska haj gare Përshëndetje të ndiruar shikues, përshëndetje bendi on, faleminderit shumë. Ja ku jemi sërish bashk në shojë së premtës. Si fëmi ishte refugjat. Më vonë, kujtimet e luftës i bën film për Kosovën dhe merë shumë shpërblime. Në Kosovë nisi me kapërcy Ilberin, por kapërcimin e bëri në Amerikë. Lotaria Amerikane i dha shansë me prek ëndrën amerikane. Ka studiuar në George Mason University në Amerikë. Jeton në Amerikë, ku shpalos dhe projekton ndjesin e ti të brendshme. Por, edhe kur vjen Kosovë, nuk i vë perde në gjeshmërisë së ti. Kjo është Erblin Nushi, alias Adelina Aroz, që vjen enkas nga Amerika për emisionin ton show i së premtës. Mirë se erdhe zemra jeme. Mirë se erdhe dhe faleminderit që erdhe. Adelina, shumë faleminderit që erdhe nga Amerika e Largët për neve. Është një nderi veçantë për mu. Nderi është jam që ke provu me mpru për dytën herë tash në misionet tua edhe nuk bëj zakonisht emisione televizive, po vetëm për shkak se Adelina për Adelinën duhet. Kështu që faleminderit për ftesën edhe më vjen shumë mirë që jam sot këtu me ty. A mund të flasim pak për Erblinin? A guxoj? Po, më shkutojmë. Erblini ka meritat e veta edhe ne duhet t'i tregojmë. Ka vite që Erblini jeton në Amerikë pasi që ka fituar edhe lotarinë amerikane. A ka prekur Erblini ëndrën American American Dream? E ka prek, pak, edhe është djega pak kër e ka prek. Ëndra Amerikane ka, që shme thonë, këto shtresat multi-dimensional.
sepse për një me vjen të një herë kur se pret heq, për mu ka qenë për mes filmit Bini, sepse këm bo filmin për me të regu storin se si familia jem, edhe unë jemi bo refugjat më rena një dite, dhe më thonë, unë jemi kënë 6 vjetë, edhe jeta jem ndroj për një moment si për shumë shqiptarë tjerë, edhe këm dashë shme të regu qatë storje për botën edhe ka qenë tema e diplomës. Po se kam prit suksesin që kam e pas filmi, edhe ka arë shumë pa prit ai sukses, se kam përfundu shkollën dhe me njëherë kam shku në Los Angeles me jetu, edhe për njëherë jam konë në për festivale, në për intervista, në për filmi është nëminu për kategori, fitoj të shmime, edhe do më thonë, ndodhi shumë shpejta, ja. Kështu që pas asajna, filmi kur nuk fitoj, pasi që unë nominu, do më thonë, po flasë për Oscarin studentor në vitin 2018, ato dy muj ishte rëmuj, do më thonë, mesha telefonata për agentëve, mesha telefonata për televizionëve të ndryshme, qofë në Kosovë, më ka përkra Kosova shumë, edhe kanë shkru gazetat, po edhe në Amerikë, edhe momentin që pas finales u shpallën fituesit, ato telefonata u shdukën. Edhe ajo për një moment vetëm shymit, ajo under, edhe tani fillon pra pizzerës, kështu që kjo është, të me thonë, the American dream, po nuk nalësh, nuk dush më nalë kur, edhe në konë vazhduhe, ja ku jam sot, jam transformu. E Blini ka studiu atje edhe për tem diplome, e përmende që e ka bo filmin Bini, e përmende që ka pas shumë sukses, ka qenë finalist për Oscars, kategorinë e studentve. Fletë edhe për kujtimet e tuajat luftës, si fmi. Më falë, filmi fletë për kujtimet e Erblinit, të luftës, si fmi. Do me thonë, Erblini e ka ruaj gjenin edhe në Amerikë. Njëtën e përdeshme, ma shumë ndjehet Erblini Amerikan apo Shqiptarë? Këtë pyti jam hala të jabo vetit ndë njëherë, se kërë kaloj një kodë gatë me një vend huj, ajo asimilimi në kulturën e dikuj tjetër. Shpesh tash e thëmë që kom njës me vlerësu kulturën tem edhe që kom lonë mrapa ma shumë basi që e kom lonë, dhe më thonë Kosovën. Unë e kom edhe një tatu Shqiponjen në shpinë, kështu që dosane që jëmë rritë edhe kom, s'kisha menu që i kom i bo ndo një herë, kisha jetu në Kosovë, i kom bo kërë kom shku në Amerikë, sepse Amerikanë zbo shkorë, është venë i dikuj tjetër, është unë atje s'kom lindë, edhe pse tash jetoj atje që gjysën e jetës e kam qu në Kosovë, gjysën në Amerikë, prapë në dina shqiptarë, se këtë të jam rritë dhe piktushit jam. Po, kur dalim dhe përbesoj që këna mi prej këto temat e mbështetja që e marrë rrë shqiptarve për orientimin tem, apo preferencat e mi, apo artin tem që e baj, atëherë ma shumë ndina Amerikanë, sepse Amerikanët e vlerësojnë që ata, e popli këto nuk e vlerësojnë atë sa duhet. Ka grupe që e vlerësojnë, po jo gjithë populli. E unë pëmënona me ndru, sepse artë është artë, edhe nuk do të me pas asë gjeni, asë orientim seksuali, asë kur gjo. Erblini ka bërë filma, skenare, e përmendë Mbinin, është Vlora, është Momentet të Lumtura, është Love You More. Qka i bëndë veçantë filmat e Erblinit? Qka është stili i ti? Pre një duket jashtme, nështë ati kush mundet me thonë që i bëj kitë filmat për jetën tem, nështë ajam dashuru me të vetën, po jo, nuk është kitë e kundër ta. Që ka të keqë atëse? Nuk ka kur gjotë keqë, po jena rritë që ashtu, që asë të kulture. Nuk gudzoj me dashtë vetën. Nuk gudzoj me dashtë vetën, dhe kur keshim shumë, kajmë natën, ato thanjët. Po, i kom të regu storjet personale, se që ato janë konë storjet që i dion edhe me symbjull, edhe jam mundu me të regu storjet ndryshme. Në Amerikë kam bo 9 filmat shkurt gjatë shkollës, në brena 2 viteve,
temat ndryshme, po këto që janë personale, e kam pa që kam pas ma shumë impact edhe të publiku, se është e vërtet, është diçka që e ka ndje dikush pasi që e ka pa filmin, edhe kër e kom marrë që atë reagim për publikut, kom vazhdu me këto storje, sepse eksperienca jam personale, nuk është që më ndodhin vetëm mu, e mundet me pa dhe dikush tjetër edhe me gjithë vetën to, edhe mi undimu që ato që unë kam përjetu. E une me fat, tash në këtë rast fat mirë, se një kohë gjatë, këmë thonë fat ketë, se senë më ka ndodhë njëtë, po tash kom shumë me të regu, shumë me thonë. Edhe që ajo eksperienca që e kom pas gjatë këtë jetës tem deri tash, më ka bo personi që jam sëtë, edhe më nona me e qitë në për projektet e mija, me jep një mesaj pozitiv, me ndihmu, që njerëzit me pa që ka një antë tjetër më të mirë, nuk do me thonë me lëndu vetën ose të kanë tjetër, ka dhe pozitivitet në këtë jetë. Kështu që ato e kom gjetë vetë për mes eksperiencave të mija të ndryshme dhe ta shëndaj me tjertë për mes filmave të mi ose artit temë për gjithësi. Ha. Ky buzkoq për shumë kanë e bën dallimin mes të gjinisë femnore edhe mashkullore. Kush e bën për ty këtë dallim? Ha. Është interesant se në aeroplan të ardhë këtë. Isha të mendu për intervistën se më kapen emocionet. Edhe pikrisht që kjo dalimi si qka i përket femnave, qka i përket moshkujve, është kriju për i vet njerëzve. Na nuk jena lind me këto sene, do me thonë, po qoft fustana, qoft pantolona, kravata, qka dhe që është, ajo është një prezentim që e bën të si njeri për dikon tjetër që të shetë. Unë gjithmonë thëmë se burrat në Arabion me fustana dhe ku problemi? Ja. Po menej, kemi edhe në do vishë i komtarët shqiptare. Fustanila, po, fustanasht. Edhe në kohë të maqme takat, shtikla që të përmë na, në pej, jënë bo për mbretrit që më konë matë gjatë. Edhe tani pastaj kanë bo për femnat, sepse ma shkujtë e kanë pasa zërë është një veshë edhe ja u kanë ngullë femnave. Po, paracitja jonë, fizike, nuk ishtë dashtë me thonë që është karakteri vetë, ose që ka komon e qëfar gjenitalje komon e mrena mes komve të mija. Unë e kush jëmë si përsan, që më identifikon mu si përsan, që ka besoj, nuk i bëj këtë që kërkuj, më nëra mjë një mu tjerve, si qdo kush, njërat e mija, po një buskoq, më bënë mu mundi në rallë të para dilin, edhe më njep një fuqi që asë një kravat apo asë një veshje që e kemi qujtë mashkullore së ma jep, shtu që pse më së me i veshje dhe që ato edhe na, i kam përcaktu njerëzit, mujna më i që përcaktu dhe me i ndru, njerëzit e vullojnë, jeta për çdo ditë e pëndrohet. Gjatë të zdimit që ka ndike nërmend të në kohën është që kjo mashkullizmi, masculinity, shumë njerës duhet me koni fort, bur, me luftu, me ushtar të shihen si edhe janë mbrojtësit e një shtetit, edhe na duhen edhe ushtarët, po nuk krahasohet një ushtar që shkon edhe luftan me armë edhe një person që e zgjedhë librin apo diturin. Sepse forca jam është në kokë e jotja është ndur apo në armë. Edhe nuk dhëtë thëtë që na tashtë tonë dhëtë më këndë njëjtë. Qa jo është dalimi jam, që unë kom vendosë me përdor forcen temë diturin edhe artin temë. Zdo me thonë tashtë që unë jam ma shkull ma pak, vetëm pse nuk përdori forcen. Njerës
vendosin vetën në përkutiza edhe e limitojnë vetën shumë, është gjuna, se jeta është shumë e shkurt, e ka shumë ma shumë ngjyra jashtë qatë në kutizave, që po ti kishë provu gjithkosh, ishë ko një botë shumë ma e mirë dhe ma e bukur, ishim pas ma shumë pache, ma shumë liri, që to luftra që janë të bo akoma, dhe më thonë, na kemi kry par 25 viteve, po tjerë të janë të e përjetu sëtë, vetëm djetë akova dikon që nga Ukrajina, që tash jetën në Bulgari, tjetëra që jetën në Gjermani, që janë largu për venet që është rëzik. E ma kujtoj vetën, kur unë jom largu si refugjat, e këto shkaktohen për qëtënë mendjeve që janë kufizuse, që kufizojnë që jo, kjo toke jemi, kjo muri jemi, kjo kështu, kjo ashtu, bota është të ketve. Qaj është dalimi, të më thonë që fuqia i buskuqit që e ka për mu, që i ka thy keq ato muret e qëtë në kutizave edhe jom dalja, shta që asajna. Edhe pse jo, kur mami e munet me më vesh, tash, në detë sodit, jom rritu e patu i qep ustana, femnave shumë të bukra në Kosovë, ka qenë një ndoj roba qepset më të njoftë në atë në kone e vetë. Edhe jom rritë të i pa sa bukur o dëkshen, sa të fëqishë o dëkshen, e tash pëse jo dhënë. Ne do të ndjekim një video dokumentar për cilin unë ty të falenderoj pafonsisht që na e ke dhuruar, që ta shohim Erblinin edhe Adelina Rose. How would you describe yourself? Let's think about that. I think that's not... I'm not in a stage of my life right now to kind of describe myself. Good morning. This is Adelina Rose. From Erblin to Adelina. This is Erblin turning into Adelina at 7 in the morning. She made a long trip just to entertain you. Yeah. My good friend, Adelina Rose! Woo! Hey guys. Okay, topic of today's video is being yourself. And it's like, aren't I always being myself? Well, yeah, for sure. But, basically, you know, like, be yourself and just like, being yourself. But, and yeah, thank you for watching. Gucci! I am Adelina just as much as I am Erblin, or Erblin, how it is in Albanian. But I use Adelina to kind of escape Erblin, especially during times when I am not in my best self, if that makes sense. Mm-hmm. Or like when if I'm having struggles or anything like that, like life becomes too much, Adelina is kind of like the savior. Adelina is just fun and a good time and confident and beautiful and everything that maybe Erblin struggles to have, or world around Erblin makes it hard to believe that. Magjike me përshkru krejt këto
në 2 minuta e 20 sekunda. Kjo tregon se sa i fort është edhe Erblini. Po vazhdojmë me bisedën e dytë, s'po duhet të emocionuar. Si e fat në video se... Si e marrë më emocionu sot, kom thonë, të shpesh e ndina shumë i ngurt në intervista. E se do mas kur jom kohen në për intervista si Erblini, se kom bo këtë gjatë do intervista si Erblini, së më shame pa vetën sa shumë e kom pas një muri që s'kom gudzof në kom vetë vetja. E ta shem Adelina, e Adelina në përdori, thash edhe në dokumentar për mi i Erblinit, edhe putu me kohen ma lërshëm, kështu që hajde, lesja. Kush është Adelina Rose, qka përfaqëson për ty? Adelina Rose, është qaja që më ka jap fuqi, mi besu vetë vetës, më ka jap vetë besim, që edhe unë jam dikush, edhe unë muj me bo dikon me unë tje mirë, sepse këm kalu një fazë shumë gjatë tjetës tem, ku e këm përjetu bullizimin si fëmi, që jem koni mbëllt e Adelina më ka e ka thyqat barjerë dhe më ka jep qatë mundësi me konë dikush tjetër. Ke fitu lirin me Adelina? Ke fitu lirin, të më thonë, me Adelinen. Jam ma shumë vetë vetja, kur jam me njerës, si Adelina, sësa si Erblini në qatë aspekt. Sepse vetëbesimin që e kam prej dhe më thonë, vish një veshje, që kjo fuqia e veshjes, që ta jep, Erblini nuk e ka pas ala pas njëherë. E kjo, ko ndikimi rëthanave, qësh jëmë rritë, dhe qësh më kanë trajtu tjertë. Kështë që Adelina o konë që aja aratisja e qësaj. Më më ka ardhë shumë tërpë me ta bo një pytje, po regjisorin tha njerëzit nuk e din, ta duhesh me bo. Pse e përsa këtu për këtë emër? Së bëkë që së të pëlqen. Ti, për po pëlqen, po unë jam, ti e din që unë jam modest. Po bëja e gare. Modestia është e mirë deri diko. Që ta më ka thonë dikush kove të fundit edhe këtë qenët me masa. Se ka njëherë e nalin vetën edhe potencialin që e kem se jena modest edhe nuk e shfaqim ata që në ta kanë, që ata që na e kemi bodë, me thonë, qoftë të si Adelina Ismaili, qoftë si Adelina Rose, sepse shpesh herë thëmë, o, stanë, së kona, ja, njerës kur vinë të onë, thonë, o, që ke bo për neve, që farë impakti ka pas që kja, që ke bo, që ke performancë, ose që ke film, ose kja, onë, o, kur gjosë është, jo, që ke bo ti për gratë e Kosovës, së në mësë në vitet 90, këtë fëminin tanë, edhe deri tash, po vazhdan me e bo dhe të më pas mu që të në emision, që është më smjën gjitë e emrin vetit Adelin? Dhe më thonë, une në fakt, edhe përdu më konë shumë honest, i sinqert, si fmi, sa këmë diftë vleftën, sa të shumë, se të këmë dëgju, se këmë në koni ri, këmë dëgju, këmë për cjellë, kanë këtë tua, dhe më thonë, jënë konë shtëpit, s'kem pas qare, pa jënë dëgju, si jënë konë gjithka. Po, unë e vleftën tëne, këmë kuptu mas të jëmë shku në Amerikë, dhe këmë fillu me lypë emrin temë, si drag queen, si performuse e arti drag, edhe Rose o konë do me thonë të rëndafili që... Se të rëndafili? Se jam rritë me të rëndafila në oborin e nanës tem, shpis ku jam rritë edhe shurup të rëndafilave, kemi mbaru gjithdo verë. Edhe do me thonë qatë sa është të rëndafili në oborin e shpis të anë jam edhe qatë që vjetë i ka, do me thonë 31 vjetë, se e ka zola moshen tash, po nejse. Po, jo më rritë dhe më thonë me qatë aromë, të rëndëfili, në gjyra kuqë është, në gjyra e me preferume.
Po, Rose, se në shkollë të mesme kom emitu shumë gjylen, e stupsave. Edhe një farë pike, qatë shumë fillu në shësnia jam e ngosht në në tirë gjyl, që të isha qysh me e inkorporu qëta, po së dësha me normal gjyl se kuptonë kërkosh në Amerikë, Rose. Po tani edhe Rose të isha bona si aja plaka e Titanikut. Jo. Jo, kështë që një emër edhe Adelina, edhe ina me e këqyrë, më thonë, muzikën tane, edhe kërë analizova tash si regjisor që jam edhe si artist vetë, krejt mesajët e muzikës që tane, edhe spoteve, dveshjeve, krejt, si cili sene ka pas një mesajën vete, edhe se di njerës a e din këtë sen, po që ke boti o kon drag. Oshtë edhe sot. Edhe se. Këj fustan është veç për emisionin me ty krejt ma kanë sho, po na jemi pak shtriga. Unë i du shumë macat, jemi edhe të bukura. Po thëmë, krejt sene që a i ke bo dhe vazhdanë me i bo kando me thonje. E mu që ato sene më pëlqenë, e tani konë vendosë Adelina se që ato tabu që i ke thy për gratë në Kosovë dhe për gjithë kënë, femnat në përgjithësi, për mes muzikës edhe paracitjeve të tuja, tësha, po du unë me i bo që ato për komunitetin tem. Kështu që janë gjitha emrin vetit Adelina, se shpesh njerëz mendojnë që unë temi tëj, po unë jëmë bionde. Ti e bionde. Edhe kam karakterin të emë. Edhe jë komplet tjetër karakter. Shoma shtrikë se ti. Lushka jam. Po, është vishë do me thonja pesha e emrit Adelina. Oh, ta shonu emocionova. Pak thej. Të gjithë lindim Lahuriç, gjithçka tjetër është drag. Ka thënë mbretresha drag RuPaul. Për ata që nuk e din qka përfaqëson, në fakt drag queen, mbretresha drag, qysh e spjegon ti? Ose pa ka shumë e tregove që për ty është liri. Pa. Po qka tjetër? Ajo është, do më thonë, disi a jam personali, pse one e baj. Po tani edhe pse kom fillu si aktor, si fmi, andra jam okon me kon aktor. Amerika që të më ka prej. Apo? Po, jo, po s'ka egzistu Netflix, e krejt të sane që kur jëmë konë onen moshen, që tash krejt filmat e serialet janë me tinejgjera. S'ka egzistu. Kur shko isha në audicione, ishin vetëm role kamarjar, ose diçka shumë pak, ato role nuk mjepshin ndjesin që e lëpsha, dhe janë isa mi shkru vetë dhe u bona regjisor. Po, RuPaul-i e thëtë shumë mirë që krejtë sene që, dëmë thonë, na jena lindim gjëveshën, nuk lindim me roba, ke qaqesim, truptanin, që shëtash edhe ma heret, është për me bo një paracitje për të tjetërin, një ajeb dikuj në një mesaj. E, dëmë thonë, ke tjera, të masë e sa janë drag. E drag, dëmë thonë, ka fillu shumë mëti se në teatër, në kohën greke, ku ka fillu meshkuj të kanë lujtë edhe femrat. Po. Sepse femrat s'kan pas drejt me lujtë në teatër. Kështu që meshkut janë veshë si femra dhe edhe ajo është drag. Dhe më thonë, shkan shumë histori largë, se fjalla drag, D-R-A-G, dressed as girl. Ah, edhe do më thonë, bukvalisht, i veshën si kur femër. Po ta shkan dru, se senet evolojnë, se ka drag kings, që janë femna që veshën si mashkuj, edhe paracisin që unë pësoj në shumë spotet të tua je kohën drag king, me ato femna të tuja në spotet. Që ty fojnë, mu më ranë mendë. Po tamë, ti ke po drag të njëtën, përse ke ditë. E kom ditë, po s'kom kërzu me tregu. E, tash pikalzoj në krejtve. Do më thonë, s'jam e para, Adelina Ismaili o kone parën. Apo, asonë s'jam e para, se e kom shumë mërzik njështë kur fiksohë, i pari, i para, krejtë të sanë që janë të bome, tash unë e veqë e kam një këndë vështërëm tjetër. Po, do më thonë, mbretresha RuPaul që është qëtash mainstream, që shtuhet në Shqipës, po di, në këtë botën e ka marë
ka version Trupallit të misionit, domethënë është emision ku shkojnë drag queens me fituar çmimin, reality TV. Ka në Gjermani, në Zvicër, në Belgjik, në Spanjë, në këtë shtetet, edhe Andra Jem është me po Drag Race Balkans, mi pru këtë shtetet balkanike me luftu drag queenat për mes tyne, nuk rehen, performojnë, jo, performojnë veshje, nuk është sport i egel, përqojnë mesaje, po do më thonë Rupalli është kryesorja, është do më thonë me madhja, i ka 62 vjetë, edhe akoma duket si spodi Tyra Banks po drag. Edhe e tha çat thani edhe çaj, ja, domethën është çka ka motiv. Po. Në Kosovë konsiderohet se janë diku 15 drag queens. Ku i gjetë? Edhe edhe pse unë besoj që ka shumë më shumë, mirë po nuk e di, sepse nuk deklarohen. A njiheni me zvete, a keni raporte, apo të shkë? Po, kemi, do më thonë, më imi qujtë kolege, sepse kemi performu në personet ndryshme, unë e vjetë këmë bo një shfaqje teatrale, Inside Four Walls, ose në brenda 4 mureve, që fletë paka shumë për qëto mure që ja këmë kriju vetë vetës, dhe tani që është dalë për mes arti drag, jashtë atë qëtën e mureve, edhe aty këmë pasë edhe drag queens tjerë, të Kosovës në shfaqen rolet ndryshme. Po ka, do më thonë, bëhen bramjet ndryshme, tash në pubin e vetëm për komunitetin Bubble, ku kam qenë performuese, do më thonë, gati çdo vikend për një vjet e gjys. Wow. Kam pas pauza ndërmjet, po do më thonë, ka pas në 7 najtë, më do këtë vitja që jam tour, Zdo javë kom pru diçka të rej, një natë kom pas Adelina Ismaili Night, ku kemi hy, dhe më thonë, ka rruga me defa, më kangen dasma, edhe jam ardhë e mblume, po rëndësia që asaj o konë me pa njerës edhe jashtë në rrugë, që ka këndodhë në Prishtinë, sa për para jemi tu hetë, edhe qëfar lirije njerës të kanë tash, po hala ka shumë punë në atë aspekt. Se di, se nështë për t'i zgjënoj pytjet pak e përgjigjet, po a jemi hala që t'u ku? Shumë mirë. Në fund vitit 2022 në Prishtinë, jeni prezentuar si drag në një konferencë për të drejtat e njeriut, aty ishte i praninshëm edhe kryeministri Albin Kurti, edhe personalitetet tjera politike. Si e kujton atë ditë? E kujtoj, nuk e di, pak muj ma për para, e kom pa filmin Blonde që e portretizan Marilyn Monroe, edhe i kuptan shumë dosane që një publiku nuk se e shohin shumë si figur të bukure, femrore, të hareshme, po jeta e saj shumë ma dark, edhe është një skin që e qojnë të një prezident më rapa dyrëve saneve, qashtu më kanë shti mu në publik, në bibliotekën komtare atë dit, në për koridore, erdhen ata njësia speciale, si po vjen kryeministri, se ishte surpriz. Aty në listën, kush kish me bu prezentimin, ishte Erblin Nushi, po surpriza e, do më thonë, e organizatës që organizan Human Rights Week, a javën e të drejtave të njëre të në Kosovë, yherë. Ata më kanë fëtu si Adelina. Po s'kanë dash një tregu se kanë pas frikë që nuk vinë zyrtartë. Ka pas edhe zyrtartë tjerë, ka pas të ambasadave të ndryshme, ka qenë fëtu me dhe prezidentja Vjosa Osmani, po nuk ka mujtë me ardhë. Po Albini ishte aty, dhe me thonë zotri kryeminister erdhe. Edhe për një moment dalën e prej masit, edhe as edhe një za nuk njëhet në bibliotek. Do me dhonë këtë qëtësi. Edhe dalë, nuk e ka presin rëblenushim e dalë, delë një bjondin. Edhe ja filloj me folë, e bëj fjalimin tem, që ka maj men pjasaj edhe që ka gjatë përmeni është që qatë ditë ka ndollë një pjesë e historisë se
zotë kryeministër apo cili zyrtar, asnjëherë s'e kishte përdorur akronimin LGBT. Domethënë gjithmonë i kanë ik. Wow. Në përprezantimet e tyre, edhe pse kanë dalë nëpër parada, po ka qenë sen shumë i çuditshëm, kanë thonë personave të seksit të njëjtë, kanë përdorur fjalë anasjelltas, pse kanë përdorur akronimin LGBT. Që plus tash që veç përshkojmë të ishtu, se na jena mjërsarës, i ftojmë të gjithë, edhe ta shtojmë letër në të meni herë. Po, une e përmeni që ata dhe e thëmë një shaka, se janë i se L, G, B, T, Q, plus, if you're feeling extra. Se njerës shpesë se përdorim plusin, po është tash duhet. Se ka dhe njerës tjerë që mujnë me kontonë me thonë plus, kush është tjetër, edhe publika keshen, se të me thonë kesh shumë zërtaresht, po në qatë pjesë shume u theva pak. Edhe kur dojlë Albin, voli ta shumë kështu në botën dragë, kur hinë në karakter zotri kryeministë, kur hypin në podium, edhe në qëndrova për në basë. Ishte dhe ajo, ishte planifikume që fotografit edhe mediat me e kapë me mund atë, dok në si zoja e parë, mbrapa zotërit kryeminister. Në fjalimin e ti, edhe jashesha letrat, i kishë mshu Erblinit Vi, i kishë krua Adelina Rose, edhe te fjalimi te faqe tjera, i kishë mshu Vi një paragrafjet, edhe i kishë kru LGBTQ+, edhe e tha, për herë të parë, që ashtu qështë e këmë thonën e L, G, P, T, Q, edhe one që thash, plus if you're feeling extra në anglisht, aje thënë shqip. Wow! Edhe, do më thonë, u këthy ka onë, edhe e citoj shakon tem, edhe veç me i ta, edhe krejtë fillun me qesh, edhe që ajo është, do më thonë, që amaj menën, për qasaj dite, që, do më thonë, e tha një zyrtar, shumë i rancishëm, akronimin për herë të parë, në histori, po edhe, e tha me shaka që une... Me shaka në tonë, dhe? Me shaka në temë, dhe me thonë, une lirisht më i me akuzo dhe me mi marrë dhe pare për plegjarizëm, kështu që... Këto harroja atë punë, pare s'merë. Andra, tash. Ju jetani në Amerikë, ku shumë ligje dalojnë nga shtetin shtetë. Sa është e letë apo e fështirë për këtë komunitet në Amerikë, më ke përmendë që është ka dënë me u bo pak e fështirë jeta drag në Amerikë? Veç është bo, edhe është patkeci e madhe se na si shtetë, gjithmonë kemi këqyrë vendet e huja, si do mas Ameriken, kemi marë inspirim për tyne, që ka të bënë Amerika, bojna dhe na. Po tash Amerika ka fillu me shku me hapa mbrapa, kur na në Kosovë jemi të shku me hapa ma për para, kështu që përshkën pak këntra, shpesoj që njerës nuk e marin memo në gabume dhe tash mja fillu më shku mrapa dhe këta, se Amerika i ka problemet e veta të fejla me partitet të në demokratë, republikan, liberal dhe konservativ, që aja luft së tja ka me përfundun dhe njëherë. Skryet kur. Po e kam pa sa shumë, dhe më thonë Rupalli, unë besaj shumë që Rupalli e ka shkaktu që cenë, po mirë se duhet me full njërës, edhe ka njëherë duhet me ndohë luftu apo me dalë diqka një rezultat. E kam pas që drag, arti drag, po arrin të njërës, it reaches people. Dhe më thonë edhe... Po deportan. Edhe po qënë mesajë njerëzve dhe kam pasi forcë e liberalve edhe përdojnë me ndërprej që ata. Dhe me thonë politike është ndërprerja. Është ndërprerja politike, se deri tash s'ka drag ka egzistu në Amerikë me vite edhe përdojnë që e kanë gjetë një pik që po kapën që jamek fëmija nuk ishtë dash me pa një person drag të performu në vene publike se po jep mesajë të keqë. Ka drag queens që ledzojnë libra për fëmin në biblioteka, në një ambient shumë informus, edhe shojnë si me pa një princesh Disney apo një karakter, dhe më thonë që është ekstravagant, apo që apo dihojnë. Unë e tash që jom veshtë që shtu, dhe më thonë që gjithmonë parashitna që shtu, ka momente që jom shumë ma ndryshe,
është çështë është eventi. Po. Po ajo nuk i bën dëm fëmis kujtë heq. Është si me thonë, palaqëja i komunitetit janë drag queens si palaqëja që është për këtë botën. A dhe me thonë është një formë zbavitse e mësë me marë jetën seriosisht. Edhe me prej kësanët pa frikë, pa umatë, pa filterë. Ata po dojmë e ndërprej që atë sen, se peshojnë si fuqie jona që e kemi të ashtu dëpërtune për njerëz dhe të ju hapë njerëzve mendjen, po dojnë me ndalu edhe në shumë shtete ja kanë fillu me ndalu, e kanë boligjin për mës me i leju me përformu edhe shumë drag queens kanë fillu me hup se o konë puna e tyne, dhe më thonë që ashtu e kanë majtë vetën, familjen, ka persona që jo vetëm të komunitetit që janë drag, ka femna që janë heteroseksuale që bojnë drag, ka bura heteroseksuale që janë të martum, kanë fmi, bojnë drag, edhe e majmë familjen që atë formë. Një për tyne ka fitu në Meksik, dhe më thonë qmimin kryesor në Rupal, i martu me fmi edhe mesajit tje o konë që vëtëm i kalëtu qikës vetë që mund është më konë kushtë në këtë botë, zdo me thonë tash baba jëtë bën gjithë shka për me ushqy fëmine vetë. Edhe s'ka mesaj ma të fëqishëm për një fëmi. E ata për në mënohen me ndalë që të senë. Kështu që normalisht na luftojmë si gjithë, nuk kjene të uheshtë. Në Amerikë jenë të bo shumë lobime, jenë të bo shumë protesta, esane dhe në gjithë emision njerëzve vish po ju thonë votani, se normalisht nëse zvotojnë për anën tjetër, edhe ma zi ka me ndohët. Edhe shpesh herë thamë, edhe une e besaj që fati i femrave është zakonisht shumë paralel me fatin e komuniteti LGBT, sepse jena të shtypon njëjtën njërë, të nënqmum, nënvërsum, edhe qka të që të ndodhë me neve, ka me ndodhë edhe femnës. Kështu që nuk duhet me unalë me qëto lufta, se përshonë edhe që apo ndodhë në Kosovë me femnat, me brasje, me brasje, me femicidin, do më thonë, është shokim, sepse nuk është problemit e na, që jena njerës dëbut, dhe dojë me bosane që jenë arktuse, jenë të mira për njerës, nuk jena të i bo keqë kërkujna, dojë me më mësu fëmit, pivizhlis, së të mos djemët, qësh me trajtu një femën, sepse qaj e femën ka me u bo nanë, dhe qaj e femën ka me pas fëmit e tu, edhe qata fëmit të një kanë me u rritë, qësh qaj e femën i ka rritë, ose qaj e familje, ose qësh e kanë pas imajën e babit vetë, e kështu që nëse nuk fillojmë me eduku fëmit tanë prej vizhlis, djemët, sidomos në këtë aspekt, me dashtë edhe me trajtu femën në njërë të mirë. Unë e kom pas një rast me një zyrtar, se për zgasë pak si shumë, po është temë shumë delikati që unë jam edhe të e bo një film tash, filmin e radhës për që temë. Një zyrtar, pse po dënë shumë me këto tema, LGBT, këto e senë, dhe unë nërvozova atë shumë, sa fillova me qajtë. Zyrtar i Kosovës? Zyrtar, do më thonë, në ministrisë, s'kom qefë me përmenë emra, ta është, po isha me një takim zyrtar edhe gjatë pisedës, ta është, mas pari, në tharë hinë në për se të cilin takim, që hi, mas pari, këqyrë një që akon vesh, se sa që ka kon me thonë, gabimi nëmër një, i dyte, që ka jëmë të bohone, është që nështë ta qika e tua, një ditë, nuk ecin rrugë, edhe një mashkull nuk e këqyrë si objekt, edhe nuk e qunë fjallë, edhe nështëta nuk është e rëzikume për me e kështë përdorë ose lërë kaftë edhe me vra. Qe që ka jem të boni, pëse për i thëmë qëto storje? Po më ndona për vajzat e tua. Për ata që po vinë. Dhe më thonë, derin që atë pikë, ka njerë du të mja ospigu njerëzve që na nuk jena të lëftuvish për vetë vetën, s'ka rëndësi kanë eduën e me kanë jam që ka bëjo në ndhomen tanë personale, është që ka i indikon shumë a shumë njerës, sa veqë e shosh pesh herë që femna dhe më thonë dhe najna paralelisht shtypon. Kështu që nëse na nuk ndimojna të tanë, kretë kanë me pas ma keqë. Pra ndaj përbesoj që për krajen gjithmon e këni pas për i femnave, kemi treja,
po futin edhe në botën e muzikës, po bërë një gati i projektin muzikor edhe klipin që do t'jepet me 17 maj në ditën ndërkombëtare kundër homofobisë, çfarë simbolike i ke dhona. Do me thonë, aktivizmi uj, për mes artit të uj, është shumë dimenzional. A du të nëzbulosh diçka ma shumë rrëth projektit? Ti vishë e the, kërkur së të din, që unë jam të din shumë a shumë. Unë e di, unë e folave qaqë pak sa di, në di shumë. Po, nuk po pretendojë me i muzikës, apo me u qujtë, se s'knaj, unë nuk jam, po tash në këtë botën që jenë atë jetu na, gjithë kush po bën kankë, është pëse jo, dhone. Qëto të ishta me thonë? Ta shumë letë. Shumë letë. Pëse jo? Ajo roboti po ta bën kankë në me njëherë. Po në jo, se në prapë po du me shku pak hapave tu, në aspektin që në po du me thonë diqka me kankët. Në fakt e këmë bëhë si projekt personal, për fan, edhe tash u rritë, u bo shumë ma e madhe, dhe unë hala vazhdoj me pas vështirësi në se cilin aspekt të punëve të mija. Pse? Apo fletë për Amerika, për Kosovë? Për Kosovë, për Kosovë. Se unë jëmë kënë të jetu në Kosovë tashë e dy vite. Tashë jëmë këthy në Amerikë, se u bo balmo. Edhe u jëmë këthy po prapo në vi, u jëmë këtu për këtë emisione dhe për sene tjera. Po du me thonë në këtë aspektin e muzikës është që qaj mesajji që u konë, nështë ka ndodhë shumë me thonë, universi ka dashtë me ndodhë që ashtë të, që bashkë në qëtë moment me ardhë kjo kongë, sepse është hip-hop rap, me thonë, nuk jam të knu, jam të folë, ma shumë. Po, krejt drag queens në botë janë të qitë muzikë, ata është pëse jo dhënë, edhe e ka një mesaj, edhe që kemi zapë dhe më konë pjesë emisionit. Po dënë me najtë me neve. Me neve, erën edhe të randa filave në tja kona. Po, mesajin që e kam kanga, dhe më thonë, ki që më i me thonë për kangën që njerës depresin pak, është që ka të bëj me diçka shumë personale, po që shumë njerës mëjnë me gjithë vetën ta, si këtë projektit e mija, se e kam bo për ata persona që jenë mënu me mështypë, ose që jenë mënu me mënallë, edhe jëmë të i tregu atyne që sënë më nëllë, se one jam tashtë për dinë, që të ka mujna me përdojë fjallën but I am the B word. Fjalla B. A e tytin, a e këputin, nuk e di, po e kom qitë mas sëz, tashtë dhe njësë në dojtë për jonja. Po e kom qitë me qëllim, e kom qitë me qëllim në titull, edhe vetë në kongë është ajo fjallë, jo në aspektin fyse, se këngëtarë tane përdorin shumë. Në aspektin e fuqis, a? Në fuqis, që unë e jam që ajo, që tisë po më në është me mëna. Kështu që të di, ka shumë surpriza në spot. Ka njerës dhe aty që njerës të në pas qatë me i pa. Edhe teksti ka për menë dhe senet njerës të rëndësishëm, njerës që më kanë inspiru, njerës që... Po, të këqyrim. Ajde, të këqyrim. Me 17 maj, delë kanga. Edhe, me nëzë për presë, se di, tash njerës dhe ose ju pëlqenë ose u rrejnë, po në ma shumë e këmë po për vetë, edhe është një projekt për thamë personal që kushtë të që ka marë pjesë në ta, o kohën vishë pëse i ka pëlqy si ideje dhe e ka bo me vetë dëshirë. Këtë ka ndollë spontanisht edhe që ato janë zakonisht projektet më të mirat. Gjë. Se kur të planifikon të që ka kurz dhe. Ajo, jo. Kurz dhe, se vjetë e këmë buon, ka asë menë se këmë pasë që i hikë saj pune. I kemi tre zarpa, ki me zgjedh njonin, ka pytje e brenda për ty, ki me nëzirë pytjen me lezu edhe mu përgjishë. Zgjedhe cilin dush. Okej, që të ngjyrë se... Një person që e kom shumë për zemër, e ka në gjyre në preferua. Ok. E të këshyrim që a kom rrënë atash. Ajde. Kusht të pëlqenë më shumë si njeri, Erblini apo Adelina Rose? Edhe pse jenë shumë dryshe me upa njëri për tjetërës, prapë personin njajtë jam. Adelina më pëlqenë, për veti që i ka që
si ja format kërkujna dhe çka do të të bën e bën për veti. A Erblini veti që i ka është që mundohet me bëj shumë për tjerë. Për tjerë. E ja harron ka herë veten. Është një balancë shumë i mirë edhe jo me faqë që e kam që të sanë, që më i me i bashku të dyja, që mojnë pak, është ajo my anchor, që mojnë pak për toke. Për toke, po. Për toke. Shkojmë me rubrikën Preferoj. Adelin, në ekran kemi me vendos disa fotografi, disa personaliteteve. Është loja bëhet me sistem eliminimi, do me thonë konkuroj njoni me tjetrin, edhe t'je zgjedh ato që t'pëlqen. Ma shumë mirë po, pytja është kjo, me cilin nga këto personalitete e kishe punu filmin e radhës. Shkoj me personalitetin e parë, të shohim kush është, të shohim kush është, të shohim kush është. Elton John. Okej. E fusim në konkurencë me, se hinë këta në konkurencioni me tjetërin, edhe do është me zgjell. Me Freddie Mercury, apo Elton John? Elton John. Elton John. Se ju kishë përshtat ma shumë storjeve që i tregaj edhe punën që e bën me AIDS Foundation është shumë e rëndësishme edhe po me Elton John. Elton John për gjithë. Ha, bjen Freddie Mercury. Fal, Freddie. Tash për e fusim Elton Johnin në konkurencë me Ricky Martini. Elton Johnin. Elton Johnin. Në fal, Ricky Martini. Po. Se? Jo, po mënej muzikë... Oshtë ma i përshtatëshëm për ato që t'je synana, po? Po, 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 po. Nashta, nëse Ricky Martini na i herë del me diçka që unë e muj me gjithë vetën ta, se kjo shumë, shumë vone ka hapë jetën e ti personale dhe preferencat e tina. Masë jo në dashuru krejt gratë e botës, të kjo vendosi me... Mja u thuj zemrën tanave, si që të mashkull tjetër. Edhe... Edhe... Sa mirë që e the. Po, jo, Elton John, prap. Elton John. Në konkurencë me... Zdia po mëne me vrejt, po inspirem të madhë shumë marrë për... Vrejhët. Këti personi. Ani këta dy të bashkëpunojnë shpesh bashkë, edhe kjo është grandmother e fëmijëve të... Ndrikula, Ndrikula është që... Po, e mive të Elton Johnin, kështu që bashkë nëse moj... Së mundësh, du është njonin me zhjetë. Lady Gaga. Lady Gaga. Po, Lady Gaga. Lady Gaga. Okej. Lady Gaga në kemi në konkurencë me George Michael. Edhe kjo, kogja inspirus. Është kogja inspirus. Po, jo sa kjo. Jo sa kjo. Unë jam rritë me Lady Gaga, nuk më kara me George Michael qatë shumë. Po, qka banë kjo femën për, mas pari për vetë vetën e saj, ki qëto karakteri që i ka kryu një ecion me mbrojt vetë vetën e saj, edhe të në qatë platforme ka vendosë me përdormi ndimu tjerve, e tash ka shku anasjel ta se kur ka fillu më konë aktore, se kam pranu, se kam thonë së shte bukër, se ka shku në, më zga baj, në Juilliard, për teater, që është te për e njoftën në New York, edhe nuk e kanë marë në për shfaqja se kurse hunën e ma dhe italiane nuk është e bukër në atë kohë. Ata është njëra për aktore matë njoftën, edhe matë kërkume, që ta është në qëtë moment se e ka përfitu që atë dashnin e publikut edhe njerëzve tjerë me këtë që i ka bo për mes muzikës, edhe këtë punë e saj që i ka bo edhe më u këthy ta është e andra e vetë në fondë edhe mos më unalë, ta është pejeta njëtën të mënë si Stephanie që e ka emrin, është inspirem për mu, kështu që Lady Gaga. Lady Gaga.
Kjo nuk ka këmshyr... kohën e fundit nuk ki ka punë bashkë mirë. Si ka heq punë të mirë, dhe një njerës që kanë punu me ta, dhe pse une i kuptoj njerës si kjo, jo që ta shpelojnë a modestin anash, po jo që si jam nga të kësajnë a kërka heq, po kër jenë në ftyrën e publikot të në kohën, e kini karakter, edhe normalisht tash kur dalë për qëtu shi, jam vetë vetja, se lodhësh të e lujtë karakterin, edhe njerës të kanë kritiku shumë që nuk është qa që e harrejshme, qa që e mirë, jashtë të kamerave, po kjo të njëtë në 60 vjetë karierë, para kamerave, është, do më thonë, e lodhëshme dhe për takë, që e kuptaj deri diku, po shumë njerës dhe e më kanë thonë që është shumë eftaftë, a e më kanë, që jasë, që jasë më kanë thujë, a mu e kom dikë, se cilin emision të sojna, bashkë me nanën tem. Krejtë e kemi dashtë. Krejtë e kemi dashtë, dhe hala, për punën e soj. Personalisht, ajo tash, betët ajo, po për punën, imajin që e ka pasë, dhe impaktin që e ka pasë të njerës. Edhe njerësve që i ka... Dhe i t'i kakën, po... E dita, e këndi që ki me reagu, për që ato të pytash me... Dhe i t'i kakën. Eh, që tash vjen pytja ma e fështirë, Adelin. Kuku, tash edhe me dash me shku në emision të kësajnë, nëse zgjedi Lady Gaga në së merë kur. Po thëmë Rupalin, a dim pse, si kanë metë nështë edhe në 2-3 vjetë me jetu. Pse se treguve sa e gangë Gagën edhe, ha? I kanë metë nështë edhe vishë një 2-3 vjetë me jetu, kur desë kjo shkajnë me Lady Gagën, kështu që... Qëta është po folë si kur një hoqë, një onë që i folë, nështë a i kanë me që kanë... Po dhe hoqë gjatë që lojnë dhe i diko, nuk është... Po qështë? Po jo, është për një me që ka bo për artin dregë dhe për komunitetin për gjithësi, platformen që ka kryu për njerës si onë si plëtni tash në botë me pas këta si profesion, nuk e di publiku nështë asë se ka konceptin asë, po në paguna me u shfaqë si Adelina me... performu me bo fjalime, atë ditë kur kom dalë para sotit kërëministër me pages, jem konë nuk më dalë, vishë me jetë një fjalim. Normalisht të dhe pse e kom besu mesajën dhe peshen që e ka, po tash paguet përshka këtë rupallit, dhe më thonë, kjo e ka bo që atë sen të mundshme, kështu që normalisht kësha pas qef para se me shku kja për atë, bo tjetër me punu me ta. Ok, fitan, RuPaul. Të dashurit e mi, rubrika Ylli së nesër mes në ka sjell 12 kandidat fantastik. Për çka i falenderojmë shumë, dhe gjithë ata që ishin me ne gjithë këto javë. Ne kemi përzgjedhjen e 6 kandidatëve të parë. Për çdo javë, deri në gjysmën finale, do të këndon këtu nga një kandidat i zgjedhur. Pastaj në natën finale do të marrin pjesë 3 kandidatët e përzgjedhur. Për të rejat, ju njoftoj me kohë sepse po i ruajmë befasi. Sonte kemi kandidatin e radhës, Eronit Ramadani. Eronit, skena për ty edhe shumë suksese. Let's not hold on, oh, secure.
Adelina, jemi në rubrikën të tatet tje një pak këtë rubrikë, sepse ke qenë me herët tek unë, mirë, por na kanë sabotu edhe mua edhe ty, fatkeqësisht, pyetja është tja. Fati unë, si fëmije ke përjetu luftën, ke bo dhe film, në bazu në eksperiencat edhe një jetën tone. Kërë shikon filmin, që fa ndjesie ki për fëminin të ande? Dhimbje, dikush knaqe, dikush krenari, nështë ato ka përzi krejt, neve, unë e kom të përzime. Unë, kur e shoh filmin tash vetë, vetëm kujton ma shumë qka, qështë e kom përjetu krejt pasojat e qasoj që ka ndodhë mas luftës, sepse, dhe më thonë, PTSD-n, që e kom pasu, në edhe pse i kom pasu 6 vjetë, jom rritë me ankthe, me do andra që gjithmonë e kom pa vetën atë kamionin, ku ju mi kon të mbyllën, që s'kom ujtë me marë frymë, që është në film. Po kur si kom kuptu se më kanë mbrojt familja dhe nuk e kom ditë që ka po ndodhë, nuk kom mendu që përshkojmë shëtitje. Po kom qef me thonë ma shumë gjatë procesit finë bërjes, kur jëmë konë të e drejtu, dhe më thonë aktorët në film, Lurnin edhe Artiolin që lujnë mu edhe motërën tem. Gjatë aty në skenave që jënë pak matrana në film, që aty e këmë kuptu që në përme e jëmë konë refugjat. Edhe o konë i forme këtë krimtaria, vetë projekti o konë shërimi i që aty në pasojave pas luftës edhe qasaj PTSD-e gjatë procesit të finë bërjes. Dhe më thonë, sa resha filmin ma kujton që ata, edhe më vike gjuna, edhe pse janë aktor, edhe o luj ke loja, e ta e dishin që është vetëm loj, pa i kështë në vishë 7 vjetë kërë ka bu filmin, këtori më rekullushëm, a më dhim ke që po e shtime përjetu. Qoftë edhe në basë qasaj loje që më brena një dite kishte me bo, sepse janë me fatë, mitë që kanë linë bas luftës që se kanë përjetu dhe shpesoj që se përjetojnë korat ndjenjë edhe dunë një adif leftën e këti veni edhe liris që e kanë në atë aspekt që të shpesh indegjaj të rritu thonë atën bëllë mo për luftën, bëllë për këta, po për një me, unë e 6 vjetë e kom përjetu edhe e maj menë, po vlau jem 18 vjetë, motra jem 15, tjetra 12. Edhe ma fshirë. Ajo tash ka klastrofobi, nuk mundet me konë benet të mbyllona, dhe me thonë se cili ka traumat e veta për isaj, jenë me fatë këta që nuk i kanë. E më dhemë shënë aktorët kër ishte isha me lujtë atë skenë, që atu e kom kuptu që ka është marë për meje që ajo kom fëmëria jem, më ka shtu me urritë para vaktit. E qatë sen ma, rekujton filme. Qësh ka qenë fëmiria para luftës?
Se ma i fort men. Jo, a, se ma i fort men, se ku 5 vjet. Vi që di që kom shku në shkollë, edhe, do më thonë, ajo, shme thonë, klasa e parë, edhe me njëherë filloj lufta dhe mundur preq, ajo, do më thonë, fillova me pas shvishni, me kryu atë rethin si gjithë fëmi, me shku në shkollë, me mësu, edhe mundur prej, edhe tani se dishën kur po shkojmë prap, po jo, para luftës, nuk e maj shëmen. Në filmin I Love You More, rëfen se në moshën 17 vjeqare, këra në dashurime një djallë në lidhje online. Si e përshkru në atë lidhje? Kushe shprehu i më pari, djenja atë jo, aj? One, Te? Po. Shpo pëmoj me besu. One, se romantiko, ajo thanja old soul. Jo më rrit me filmat Hollywoodit edhe me filmat se që shëtë e ka dhe ma heret jo më konë mërëna aty në katër mureve për shkak bullizimit edhe s'kom dalë shumë jashtë që botën e kom bëha për mes filmit. Këtë që kom suhu jo më konë për mes filmit edhe për që ata tash boj filma që me i ju jep që ato mësime tjerve. Po do më thonë jo më konë romantik se në filma ashtu e kem pa. Edhe kërë ndodhi për herë të parë për mu, ka qenë ndjenjë bukur, normalisht si për gjithë të kënë, dashuria e parë është ajo që dashull shqep të qëra në sytë, të verë brajnë. Edhe duan me harru gjithë shka, sidomos për një person që e kishtë të ndalu me konë vetë vetja, në rratë të parë, e tani konë me dashtë, ose apo me dashtë të kënë. Kështu që për mu ishte shumë e rëndësishme me pas qatë dashuri, me përjetu qatë dashuri, sepse s'kisha përjetu në ndjenja romantike asë një herma për para, sepse nuk isha të e gjithë vetën, halo. Kështu që vendosa me shfaqë një film, nëse mu e tash me prejkë pak në... Pa tjetër? Për arsye se tash mas 10 vite, ma shumë jenë bo se vjetë për shkojnë, e kom kuptu që dashnia e parë është familja, edhe dashnia që e ki me nanën tane, edhe filmi është shumë a shumë për dashnin e djallit me nanën, tësa me dashnin e ati djallit tjetër, sepse e është online, edhe është virtuale dhe... një dashni adoleshente është aqë sa është e bukur nuk është për dikon është e përjeshme nuk zgjasin sepse thjesht nuk e kemi njoft njëri tjetëri na i ka qenë Gjermani, jo në Kosovë të që jam fokusu në film për dashnin për mes nanes dhe djallit sepse ashtu e kam pasu në filmi është i bazume në jetën tem personale dhe më thonë 90% e filmit është qështu që shka ndodhë po pranimin që e kom pas prej familjes tem, nanës veçanarisht, kom dosh me shfaqa ta në film, që ndështi njerës me pa një film që është pak ma ndryshe, sepse zakonisht filmat e komunitetit ta një në shumë atë dëndshëm, edhe e shfaqin zakonisht atë anën negative mos pranimit, edhe që është mundohen me andruf e fëmis me ndjen, edhe këtu ka pa konflikt, po nuk është i teprumë, sepse nana jajmë vendosë me më supportu, edhe shumë është befasuse dhe për njerës tjerë, edhe mesajë i këti filmi të konë që ka dhe kështë, edhe kure supportan, min tëndë, limitet e tëne janë dirin qilë, se tani fëmija jëtë është i lirë me bo që ka da, me ndjekë andrat e veta, jo me menu, a me dash ta, a këta, kanë të që të danë, dashni është e bukur, nuk duhet me pas gjeni, është mirë vish me dash, në pikës parë, e atë sene ka kuptu në anë a jenë, se dhe ajo, kër është martu e rej, asë gjitha ta që ka dash, se në kulturë tonë, ka njëherë në kohët ma
tash jo, po nështë edhe tash në vene pak ma rurale. Po. Femrat nuk është që zgjedhin familja për zgjedhë martesën. Nana jam akona e rebelja që ka shku me babën tem. Nuk kanë bo fëmijë njëherë, kanë udhëtu, kanë përjetu, kanë pas... Nana jam ka qenë balerin, baba jam ka qenë fotograf. Kështu që artista, edhe të tani kom marrë vesh shumë vonë, kur jam konë në fakultet të studiu filmin. Edhe të që ka regjisor kë, këne na fotografin, baba, nana, balerin, mixin të dyjave. Do më thonë, artin e kemë pasë në gjak, po edhe jonë kohën, zakonisht artistat një ifen si ma liberal. Po. Ma mendje hapon, ma pranus, edhe i shohen sa nërë ma ndryshe. Kështu që nana jem ka supportu, edhe pse për babën ka qenë pak ma fështirë. Baba nuk e din që onë e bëjt drag. Jo? Jo. Më shta e din tash të atë, kërë të këshu që të mes janë, po nuk është që ndalë. A jo? Okay. Jo. Edhe pse kemi një raport shumë me thonë Kosovar, bab djall, a je mirë, që bone, a ki me hangër, me thirë, në qëfar do uret natës, është në gjendje marrë aty se prapën ka, o jënë fëmijë vetë, për jetën temë personale nuk e kena pak raportin ma të shkëputëm, po me nanën temë jëmë, dhe me thonë, shokë ngushtë, tash një qitë pistanat, më supportan në këtë sene që i bëj, e që ajo më ka shty me bo që të film, që nanat tjera, familjen, përgjësime, pa, që qa mundet me ndodhë kure pranam fëmijën të nashtë të që, qush është. Edhe kur fiton dashnia. Edhe kur fiton dashnia në fund funit, tani, dhe me thonë që ta edhe vetë, s'ka limite, mija ndje kandrat e veta, unë jom të ndje kandrat e mija. Pse paracitem se Adelina edhe sot këtu është një tregu njërëzë që unë jam regjisor, profesionist, kam bo filma, vazhdoj me bo filma, kjo nuk e dikton profesionalitetin tem apo suksesin tem si person. Kjo është tjeshtë kam bërë mu mundi e mirë, e nëse dishtë kam bërë mu mundi e mirë edhe si bëjdo më kërkujna, si shduf me kone keqe. Po kjo është paradoksale, dikone bërë mirë, mundi mirë ushqimi, shambull. Dikon veshja, pëse duhet me pasë si ndarje, po nej se kjo teme fel. Si shpjegon atë luftën e brendshme që e ke pasë në veti para se me full për herë të parë me familja? Ke pasë, po besoj që shumë herë keni dasht me full, jeni ndalë, diri sa ka ndodhë një ditë? Do më thonë, është vetë filmi, kështu që... Se kemi pa. Me pa filmin. Po me në ishë shumica e publikut. Po. Edhe aty ka fatkeqësi pak edhe po kam qef me përmend. Përmende? Për shkak se jemi në Radio Televizion e Kosovës edhe shpresoj që shumë njerëz kanë me pa intervistën se që thashë më herët prap ballafaqona me sene vetëm për shkak të orientimit tem edhe kush jam unë si person. Jo pse filmi jam s'është i mirë, sepse filmi është ushit gjithë kanë botë, sa po erdha nga Zvicra, nga Gjermania, nesër ka me lujtë filmi prapë në Zvicër, ka me lujtë me një shtetë tjetër, ka dojnë DVD-in në Amerikë, në Kanadë, në Francë, në Gjermani. Urime. Faleminderit. Po se dinë shumë njerës këto, sepse asë në kinemanë tonë fatkitsisht, nuk është shfaqë ma shumë se një avë, edhe akoma, dhe më thonë, një më konë të pritë përgjigje dhe sëdë, se kemë pas me e rritë thy, po thjeshtë nuk janë të interesumë, edhe për më vjenë shumë keqë, sepse filmi është bo për neve, me kalëzu Kosovën pak me një ngjyrë matë bukur, për fmi tonë, edhe nëse nuk mujna me supportu qëta, për tarmen e fmive tonë, atëherë problemi është të jo, jo të filmi jem, sepse njerës të tjerë që nuk po kanë ku me pa filmin në mbram, ka kova shqiptarë në Zvicër që erdhen me më folë, që ishin të e prit filmin me muj. Edhe, sepse ishin pjesëtar të komunitetit, edhe e pajten vetën ta. Po, jo vetëm shqiptarë, edhe Zvicërani edhe Gjermani, një vajzë Gjermani erdhë të unë edhe tha, akoma si këmë kalëzu prindve. Edhe vlau e kishë prunë në screening, në film.
se e supportan, e mbështet, dhe kishë detyru me arë me pa filmen, dhe i shprejkë shumë dhe më priti, dhe i sa dola jashtë me në kalëzu, dhe i thash, mere kohën tane, kur do që të njësh me i tregu, ose mere prindin dhe shka me pa filmen, bashkë. Mm, edhe ma lesë. Edhe, po qam që diti mas shumë të është që edhe njerëz në Gjermani akoma e kanë problem, të më thonë nuk është nuk është shqiptarve, kjo është problem universal që njerëz nuk mujnë me konë vetë vetja, nuk mujnë me paracit ata kënë e dojnë lirëshëm edhe në përvene tjera, sepse është që kjo mendimi universal që është gabim, dashnia nuk është gabim, gabim ka shumë sanë tjera, shtypja, vrasja. Shpesh i thëmë në anës temë, kur edhe të bo probën e fustane dhe ka njëherë në hajgarës, është shumë më në humorin e marë për në anës temë. Dreqë është. Të më provu, asë më pizkan ka njëherë me ato përferat edhe qaj e më ka boj, mërë qaj e më ka boj. Dhe me djallin të vesh me fustane. Drogë në shpesë për të bi. Po. Kërkan, kur asë njëherë problem, policinë, kur gjokë kur s'kom bo, keqë, kështu që gjithë e nguci. Edhe unë besoj edhe konflikte kur kemë, unë shumë qetë, ka njerë thamë, për të në fyti, që për të... E onë katë përtasi. Se e mira gjithë mund fitan. E kështu që kisha pas qef me u rikthy filmi, kushtu që të merë, sepse, për thamë, njerës djashta këti veni për shohim, për dojnë, peshojmë vetën ta, së është personale, një të regim personal, që për dashurin, dhe dashurin është universale. E kësha pas qef njerës me pas mundësin me e pa. E kështu që tash kemi edhe kinema tjera, mujnë me më kontaktu, të drejtat për shtetet tjera i ka agente i shqitjeve në Francë që e kam, po për Kosovë e Shqipëri i kam drejtat one. Po, kështu që kush do vesh kontaktën e Tilia Entertainment, edhe muj me pru filmin, sepse me të vërtet duhet me pa dhe kësha si gjëru njerës me shku me pa me familje, me prind, sepse është një film që e të regon mardhanjën mes një fëmiu edhe nanës, kur fëmi bjendash një për hertë parë, edhe qaja komunikimi që neve na mungan kulturën tanë, po, me prindin, mi të regu emocionet personale, emocionet romantike, sa e pësën e një shaka, në dikon të hujen, se mos me pysë nanën ose babën tem, kur e kam përjetu para meje. Edhe ata ta dojnë të miren, ma shumë se një shaka për kushtë të tjetër. Kështu që i kësha thonë tamve me lypë me e pa. Cilat kanë qenë reagimet e rrethit shoqnisë kur ke fillu me dalë publikisht? A ke ndi për buzje, talje, bullizim? Bullizimin që tash... E përmende ma herët? Plat herë dhe u bo pak si pjese jetës komunitetit edhe unë pomuno me ndru që atë sen edhe me artin tem, sepse nuk duhet mu identifiku vetëm në njërë negative, duhet mu identifiku për që ka boj, artin tem, e jo vetëm si viktim, ka njëherë që ajo na kufizan. E vërtit. Po, më ka bo sahere, dhe më thonë, dikush ka thonë, i ka falimderu bullizus të vetë, se sahere kanë bullizu e ka bo matëfort, edhe tash me pa fyshën. Edhe, do me thonë, edhe për mu njejt ka qenë, jam në gjeni me dalë publikisht, me bo qka do që mu ma një në zemra, për diri sa nuk i bëj keq kërkuj. Edhe e kam bo një fanë mbrojtje ndaj aty në personave që edhe shkrujnë keq, kom pas. Po, fjallë të këshia, basi që kam dalë publikisht, si kam dëgju, asë njëherë, se nuk du me ndiku, për me vazhduen me punën tem, me artin tem. Kështu që thjesht ju thamë aty në fësa këshur një punë të minja, këshur i tuja, të më shta qatë di kanë dritë. Skanë dvetat, nuk kam punë dvetat. Edhe në sen që e thëtë rupallit është prapë në rëtë kësë dhja me me thonë, po është shumë të sen që unë jetoj me që ata në sesion të t'i pagu faturat, sepe për këthejt ashtë në shqefës disa për këthejhet. If they ain't paying your bills, pay them bitches no mind. Në të t'i pagu fakturat, mësja o varë. Mësja o varë.
von funet kur kurs po vjen më shua me hunger a paguva qerana apo na ato kemi shprehjen e vjetër bukën s'jom ka ta ha kështu që lëm rahat ti rupalli pi juve po ka inspiru ro mos e ka marrë ti cilat janë ëndrat tua që pret me realizu akoma jam tu nështë atë që kjo i shkojnë pak ma adekuate. Kove të fundit, përshka përmbysjeve dhe balafacimeve të ndryshme që i kom pas, qoftë personalisht, qoftë profesionalisht, ka njëherë më kanë bo edhe me mos me ndruma, se thjesht lodhesh, edhe unë jam njëri, dikur lodhesh, kur veç ballafaqohesh me negativitet edhe s'funksionon kjo, s'shkoj kjo, lodhesh edhe thu veç po du me jetu, harro filmin, harro artin drag, harro i krejt. Edhe jom largu, për që ata jom shku prap në Amerikë, edhe jom afër oqeanit, edhe ja ka nisë me më rikëthy, kështu që andra për me ndru, sepse Ajer Blen që është rritë në Kosovë, ka pas andra të mdoja për Amerikë, po tash Erblini edhe Adelina në këtë rukëtim e ka kuptu që ato andra kanë qivë veqë si përfaqësore. Sepse se cili regjisor ka qivë më shku në Oscar, se cili regjisor ka qivë dhe në tapetat e kuqë, tash edhe pse jam glamorozë, pse jo mi shkele dhe ato. Po kur vjen të pika që e kuptan që artë vjetë, po ka shumë a shumë fuqi, të sa me marë një qmim ose me shku në që ato sene, ajo ka shumë në shumë pesh. Nuk të duhet qmimi pasaj? Nuk vynë qmimi asë një pik, sepse edhe aty do më thonë, kur se kon fitu Oscarin studentor, apo kur filmi jam së zgjedh njërin tër filmave që Kosova se zgjedh jasë një këtë vitin e kalium, u dëshprova shumë, se ishte një andre jemja që kjo ka pasë në konë fustani, që kjo ka pasë në vesh. Tishta me krytë për historinë e fustani, që kjo fustano me histori. Ka historinë vete, për tash ti e qaj Oscarin Tojza që e merë fustani jem. Po ka shumë të më thonjë, se nana jem e ka po, këmë pas qef me e qitë para njerëzme, pa sa e talentume është nana jem, që me një material që ka kushtu 1 euro, ka mujtë me nëzirë që të fustanë. Dhe më thonë, s'ka rëndësi sa pare i kejë, veç a ki talent, mund është me shëndru gjithë shka, dhe arti drege ka që të sen, i merë senet për i burlogut, mund është me po t'i shka të bukër. E, unë e këmë blejë që ta mrapa teatrit, 1 euro metra, 5 metra e në qëto, asë nuk e ka prej një pik, vetëm është i kejpon për një qëta që është një pjesë e një fustani tjetër që e ka shkurtu për një klient e caj. Dhe më thonë është sen që zdia i është 10 euro po doket që është me mija. Unë e kërë e pash, më përngjau shumë Dolce & Gabbana dhe ty me nduhet me vetë, thash hajt, Adelin, hajt, kjo ardhë. E ti po të regonë që kjo ka kushtu 5 euro. E kjo është fuqia e artit, apo? Fuqia e artit që të hollat nuk mund me ble talentin, asë qmimi nuk mundet me validu talentin tem, që ato e kom kuptu, masi që filmi së shpërgjellë, masi që si kom arri që ato sene që Erblini i maherëshëm i ka ndru, tash e kom njësë me ndru që gjëna sene që du mi bo me kom për vete. Një kësish me ndimu tjerve, por nëse ti nuk je mirë, kërkëthena të rupallu, kjo shumë fjali ka, nëse së mund është me dashë vete, nëse mund është me dashë kërkan tjetër. Është thanje që du më thonë, gjdo emision e thotë në fondë, se të shmja njësë për vetë vetës, për më mujtë me ndimu tjerve, edhe unë e kom harru vetë vetën, tu më nuvish me ndimu tjerve, edhe rash kejtë poshtë. Tash jam të ndru projektet e mija tash me qoftë që kjo kanga që e kom bo për vetë vetën, edhe kushtë që të mundet me pa vetën ta në projektet e mashme, është i mërse ardhen edhe gëzona kër i ndimam, po tash e tu t'jo ka me qenë për me knajsh vetën tam shpirtnisht. Edhe së më vynë, asë Oscari, asë kur gjohë për me ma validu që atë ndjenë. Pas kësaj bisede që unë guxoj ta quaj revolucionare në Kosovë me Adelinën tonë, po kalojmë një moment krejt tjetër të emisionit, sepse kjo emision sonte ka veç dashni, ka veç humanitet, ka
ka vetë zemër e shpirt. Po vazhdon aksioni on humanitar për qytetarët tona, të cilët vuajnë nga sëmundja e kancerit. Ajkune Professional me Celine Zvicër tregon se e ka një shpirt të madh, edhe unë kam shumë faqe që jam e rrethuar me njerëz që kanë shpirt të mëdhenj e shumë dashni me dhon, ajo dhuron 45 paruke për gratë e prekura nga sëmundja e kancerit që i kanë humbur flokët. Ajkune Professional bashkëpunim me Shon ton, me Shon e së premtës, ndon nga 2 paruke për çdo javë. Për të marrë parukën tuaj, e cila është falas, ju nuk duhet të paguani asgjë, vetëm duhet të lajmëroni tek sportelin në RTK me letër njoftim edhe me vërtetimin e mjekut që ju vërtet vuani nga kjo sëmundje. Më pas mund të shkoni dhe të rregulloni për shijen tuaj nëse nuk ju pëlqen modeli tek Studio Kaci. Ju njoftojmë se edhe pak vazhdon kjo aksion i joni, ju presim dhe mos haroni parukët e janë i merrni sepse janë falas. Linosh, e kemi rubriken thënje të zgjedhura. Do të në shfaqen ekran këtu disa thënje dhe pasa i komentojmë bashk. E para vjen nga Kurt Cobain. Nuk jam gay, por do të doja. Vetëm nga dëshira për t'i tërbuar homofobë. Legendore. Legend i muzikës. Si ti qetësojmë homofobët? Vaksin? ka dar një studim që nështë me njësë me përmenë shumë a shumë i kishë qëtësu sepse studimi thëtë edhe kom fillu me besu qëtësen edhe shumë njërës tjere besojnë edhe ka njësë me dalë që a i sen që homofobët janë ata që nuk kutësojnë me konë vetë vetja për vete edhe e në nëshmojnë të kënë tjetër për me... Me janë shtypë vetë vetës atë ndjenjë, apo? Për me mos më udokë, mos me... Ha, me kamuflu, me pshirë. Me kamuflu vetë vetën, do më okay. Thonë... E ullin poshtë dikon tjetër që me udokë që nuk janë ata... Janë ma burra. Ma burra, ose ma se, po, whatever, gro. Do më thonë studim që është vërtetu me shkencë, që shumica homofobëve janë që për veti nuk njën rahat edhe ndihin të jo të sigurt nga dikujna që është aq e pranon vetën edhe e dan e fyn që ajo është homofobia, do më thonë. Kështu që... Po më vinë në mendje disa njerës, po... Kemë ba. Qajde. E kësë po kucoj. Ja. A është mizori dhe pa drejtësi ta trajtosh homoseksualitetin si një krim? Këto e thot babai i psikoanalizës Sigmund Freud. Ku edhe kur e ke ndjerë se homoseksualiteti po trajtohet si krim? Unë në Kosovë. Në Kosovë... Po menon këtu? Jo, jo, po mendoj kur edhe ku. E ke tu ka duk që homoseksualiteti po trajtohet si krim, si kriminalitet. Gjithka, ha? Po, a, okay. Sepse pesher njerës thonë që po të akuzojnë që përja imponon dikuj tjetër me u boq ashtu, unë s'po të unë përja të jetën tam, të ashtu nëse inspirohesh me boq ka përbëjë onë, a është e te, nuk po të shti. Se ka shumë sane në këtë bo që njerës të bojnë edhe munohen me ta impunu, nuk po këmë qatë me i prejkë që ato kategori, po në asë njerës munohen me bo, unë e bëj për vetë vetën këta, që shtash edhe ma herët, pletë herë, e nuk është krem, kanë edu, ose me që a bëj njëtën tem private, ajo është jetë a jenë, si atë cena në kërkujna, vetën edhe nuk e imponon kërkujna, kështu që nuk e di pse. Po mirë e pas ka thonë kjo i meqme. I kjo i meqme. Ashtë të pa drejt. Shkoj me thonje në tre dhe i meqme. Është e letë të biesh në dashuri. Pjesa e vështirë është gjetja e personit që do të shkaktonte atë. A je i dashurum? Tash sa po flasim? Të
Tash, për momentin unë jam Adelina, Adelina nuk është e dashur rrugëve, po Erblini është. Erblini është? Po, deng, o, po gëzona për Erblinin. Qelit, po, Erbl... edhe unë gëzona shumë për Erblinin, të ka heki në grati. Po... në fakt, unë jam Feju. A, urime. Faleminderit. Edhe pjesa tjetër pse jam në Amerikë është se jam në proces me pru të Fejumin. Me u martu atje se Kosova akoma nuk e nje martesën për mes gjenisë njej. Kemi progres në atjes, kemi progres, po, po gjithmonë janë fjallë. Po thua? Se one se besoj, një këtë pikë ma mirë, po, se one se, një gjithë e këtu. Dhe bashkëpunimi jam e organizata, zakonisht gjithmonë është evullosnë në letër, sepse Amerika ose shtetet tjera thojnë për duhet me bo që shtu vetë persona që janë në pozitë që mujnë me ndru që atë zanë, nuk e besojnë edhe për që ata e ndalojnë. Kështu që ata në faktikisht nuk jënë të e kry punën e vetë, se krejt në letra gjithë ka thëtë që bohët, po ata peqesin dëshiren ose preferencën e tyre personale, ja, personale po. Edhe për ndalojnë. Që fatë këtësisht, ka qenë shokimi madhë për mu, shumica të në personave që janë kohën kunder, që nështë ta publiku nuk e din këto, kanë qenë pjestarë të vetë vendosjes, që ka qenë shokimi madhë për mu, sepse që shumë prej organizatës, unë s'kam qenë aty, po prej organizatës që merë pjesë në këto sene, këto parti tjera, AKJ, LDK-ja, na e japim votën, po vesh pse ata, se është që ke lufta gjithmonë partit politike kanë me zveti, po unë jam shoku që shumica kanë qenë pjestarë të vetë vendosjes. Kështu që po ju bëj thirje, sepse unë s'kam besu në martes në aspektin që duhet me firmos të ku me ma validu dashnin që kam dhe një personi. Po në anën ligjore, si një shtetas, duhet, sepse lartë qofë me ndollë partnerit tem diqka, unë nuk kam akses, asë në spital, asë në e merë përgjësin vetëm familja, kështu që ose me ble një shpi bashk, ose me adoptu një fmi bashk, nuk muj me i bo asë njënën për atyune. Kështu që Amerika e lejanë, unë jam edhe shtetas i Amerikës, kështu që pëmënona me bo atje, për deri sa Kosova akoma nuk është atje. Shkojmë me rubrikën tonë, 10 sekonda është rubrika me shti. Adelina, kjo është rubrika me e fështirë, mos qofë shalë kurën të ndë. Është rubrika 10 sekonda, kjo kërkon që ti brenda 10 sekondave të përgjigjesh në një pyetje të caktuar dhe ti bije zilës, nëse ti nuk arrin, i bije une. E kjo faktikisht e vërë në pa atë bukurin edhe shpejtësin e mendimit. Ti e mësu me fitore, po pres që ki me fitu. Qa fitaj? Dy pudhje. Okej. Pime i. Okej, anje, anje. Okej, a kemi sekundat gati. Tri gjëra që të friksojnë më së shumë ti. Për gjithë më i nejë. A mua, për... e mora dhe shkabem. Nuk shta unë e së të përstu. Shumë për bëna gati mi ra, që asaj zile dhe i rash. Okej, edhe një herë, shkojnë. A me shku pi fillimit, a... Ta shpytje tjetër, se ta shpytje. A me bo pratë? Vesh me pytje, po. Okej. Tri gjëra që të friksojnë më së shumë ti. Pa drejtësia... Lufta? Lufta, po. Edhe vetëmia. Vetëmia? Që dite, fitore. Disa nga momentet më të veçanta në jetë, mjafta veç një. Veç një, dashnin që jem të përjetu që tash. Wow! Ah, e madhe është kjo forca e dashnis. Kujt i thu me mburje, hej, unë jam Adelina Rose.
Kretë Kosovës. Bravo! Që to e prita. Cili nickname të pëlqen ma shumë për ty? Zero, hala për rënë. Nisët jo. Okej, Gjylla. Gjylla. Okej, tre meshkuj shqiptarë ma seksi. Ismail Kadare, Ibrahim Rugova, edhe kryeminist Albin Kurti. Çfarë deklarate. Figura që kanë bo sane për shqiptartë. Do me thonë, ty... Qajo është ma seksi për mu se... Ty po të pëlqen inteligencat tërhek. Pa. Kujt i thua të dua dhe më falë sonte nga këtu? Nanës temë gjithmonë, se du shumë, edhe më falë për krejt sene që i bëj që nështë ta e mënojnë, po në fond është e knaqënë. Yes, që ajo ka rëndësi. Miqtë mi, kë ishte Erblin Nushi, Adelina Rose e jona. E falenderojmë nga zemra që erdi enkas për ne nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, nga Amerika e Largët. Nda u përjetimet e ti personale edhe krejtësisht intime, Adelina, faleminderit. Faleminderit ty, mas pare, që e merë guximin me pas të kancion në emision publik, që mundët mja ndru jetën shumë fëmijëve, edhe qoftë edhe triturve, shpresoj, jekon që ajo simboli që na ke bo me menu ma ndryshe, ma mendje hapën gjithmonë, me këngë të tuja, edhe shpresoj që emrin tënë s'ka me ndot asë njëherë dhe ka me vazhdu që atë mesaj, kështu që faleminderit i zemës tënë. Faleminderit edhe bendit tonë, u emocionova, pak nuk muj me raj. Faleminderit kandidatit që ishte sonte me ne. Letë ushqejmë sa më shumë që mundemi dashni edhe respekt për njëri tjetrin, sepse vetëm ashtu mundemi, ndryshe nuk bëhemi. Natën e mirë. Sa herë të gjojera, garartësitë më vjetë ti. Kujtimet mbulojnë medje, dhe rëqetëm në vetëmi. Më duke të shotim, pusjesh janë tënë, dhe zërinë tënë. Mua me sjelera, shikimin tënë, buzën të tua. Mi shëndrit pram vera, mo ecë nga dalë e më përcjel. Si kur të shë zonë, emrë tënë, dhe të gjojnë. Më duke të shotim. Më duke të shoti. Sa herë të gjojera, karartësi të më vjetë ti. Kujtimet mbulojnë medje, dhe rëqetëm në vetë ti. Më duke të shoti, pusjeshe të ndezërin të. Mua mi sjelera, shikimin të, buzën të tua. Mi shëndri pram vera, vojët nga dalë e më për tje. Si kur të shëzonë, e më të e të gjërë. Më duke të shoti. La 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 la
我读个这首曲，我读个这首曲。